Bashkia Kurçës është nga të parat bashkim miqësorë ndaj fëmijëve. Vlerësimin për këtë e ka marrë nga ambasadori i delegacionit të Bashkimit Evropian në Shqipëri, Luigi Soreka, dhe drejtues të UNICEF. Ata zhvilluan një takim në Bashkinë e Kurçës për të njohur më nga afër me projektet që kanë ndërmarrë bashkia për të promovuar aftësitë e fëmijëve. Sot në 30 vjetorin e nënshkrimit të Konventës së OKB-s për të drejtat e fëmijëve. Në fakt Kurça në të vërtetë është shembull i atyre bashkive të cilat mund të tregojnë vërtet që bashkitë dhe qytetet mund të jenë miqësore ndaj fëmijëve. Dhe pikrisht po të ndiqet ky proces që keni ndjekur dhe ju dhe ne prandaj jemi këtu për të dëshmuar këtë punë që është bërë. Këtë fakt pra, të gjitha qytetet ashtu si dhe bashkia mund të zhvillohen në këtë mënyrë për të qenë më miqësore ndaj fëmijëve. Ajo që dëshiroj të them unë është kjo, që prania ime sot këtu është për të dëgjuar fëmijët, për të dëgjuar që kanë për të thënë ata. Dhe në fakt në Konventën e OKB-s për të drejtat e fëmijëve, është neni 12 i cili flet për të drejtën e fëmijëve për të dëgjuar. And that's why we are here mainly to listen to the children. Kryetari i Bashkisë së Korçës, Sotira Shfilo, ka falendëruar ambasadorin për vlerësimin e dhënë për Bashkinë e Korçës dhe ka deklaruar se do të vazhdohet me projekte që kanë në fokus të gjithë fëmijët pa përjashtim. Projektet e bashkisë dedikuar fëmijëve kanë qenë të shumta. Një pjesë e këtyre projekteve, një pjesë e rëndësishme, ju dedikohen edhe fëmijëve të komuniteteve apo të shtresave në nevojë, pasi ne dëshirojmë që të mos lemë mbrapa në këtë rrugëtim të ndërtimit të një qyteti më miqësor ndaj fëmijëve, të mos lëmë asnjë fëmijë mbrapa, edhe fëmijët që ju takojnë në komuniteteve vulnerabël. Prandaj edhe në bashkëpunim me partner lokal apo edhe partner ndërkombëtar, kemi ngritur një rjet të qendrave për fëmijë, të cilat janë duke funksionuar shumë mirë. Dhe jemi duke organizuar edhe një sër aktivitetesh të cilat targetojnë në mënyrë specifike fëmijët që vijnë nga komunitetet nevojse, siç janë komuniteti rom, egjiptian e të tjera. Në këtë takim ishte i pranishëm edhe drejtori UNICEF si dhe përfaqësues të organizatave në mbrojtje të të drejtave të fëmijëve dhe shoqërisë civile.